Lukaku dhe kur një nuk më parë nuk i kom njoft, as nga afër as nga larg. Pas paraqitjes sime të parë në Fan Club më shkroi Romeo edhe i erdhi mirë që për mendimin që dhash për Donaldin pa njohje nga jashtë. Edhe kështu natyrshëm ka filluar lidhja, ishte në Prishtinë të taku me pim një kafe kaq, nuk shantazhohemi ne për dreka darkas është. Realisht nuk e prita nga Meridiani, shumë e ulët, do të bindjet edhe qëndrimet e mia nuk i ndron as zhëm bote, jo një Romeo ose as më pak një drekë ose darkë Romeo. Po duket sikur Romeo po lëvon goxhat në line e tij, që është shumë normale, por që harami çoft, harami çoft nëse nuk lëvon. Harami qoftë nëse nuk lë bën e të marrë para shumë shpartit. Po duket pak favorizuese duke qenë se dhe ai është personazh publik edhe ka pak më tepër ndikim se ç'mund të ketë po themi vajza e Ilirit, fëmijët e tij, vajza e Mundikos e të tjerë. Nëse Iliri edhe të tjerët po Ilirin besoj po e bën Sabiani lobimin më të madh se vajza e Ilirit. Kështu që mjafton lobimi i tij. Një binjak, një vezor, nëse nuk lë bën për tjetrin harami qoftë dhe ai un pastaj do të dilja kundër çdo dyve. Do të me gjithë altilerinë time në Kosovë dhe i dilja kundër. Nuk ka si tjetë ndryshë, shumë mirë për bënë dhe duhet me po derin atomin në momentin e fundit. Okej, me qënë se përmëndëm edhe Ilirin, duke bërra të krasimin Ilir Donald, ju lutëm regjia momentin kur Iliri ironizon sërish Monikën, ditën e djeshme në shpinë e Big Brother, kanë pasur një moment.